Kombet e Bashkuar shpallë 22 maj si ditë ndërkombëtare të biodiversitetit për të rritur ndërgjegjësimin dhe përmirësuar vlerësimin e çështjeve të biodiversitetit. Liçeni i Ohrit cilësohet si më i vjetri në Europë dhe me një biodiversitet të rrallë që e klasifikon ndër më të veçantët dhe një pasuri për botën. Murat e këtij liçeni kanë një shumëllojshmëri shpendësh të cilët zbukurojnë akoma dhe më shumë natyrën e qytetit. Po gradeci me natyrën e tij magnitse gjallërohet nga prania e shpendëve, të cilët duhet të mbrohen dhe nga vetë qytetarët. Në këtë ditë duhet të ndërgjegjësohemi dhe të vlerësojmë bukuritë që natyra i ofron qytetit tonë, por në të njëjtën kohë të mbrojmë shpendët dhe gjallësat. Gjatë dy dekadave të fundit gjuetia e paligjshme ka qenë një kërcënim i vazhdueshëm për shpendët ujor, çka e kombinuar edhe me ndikime të tjera si ndryshime në rezervat ushqimore, cilësia e ujit, klima dhe shqetësimet nga aktivitetet njerëzore, ka zvogëluar numrin e llojeve dhe numrin total të shpendëve në liçen. Nuk duhet të harojmë prezencën e flamingove në liçenin e Ohrit në vitin 2020, të cilët të rroqën vëmendjen e qytetarëve dhe turistëve të ndryshëm. E rëndësishme është të mbrojmë biodiversitetin, sepse zgjidhjet tona janë në natyrë.